në lidhje me një ngjarje të publikuar në media se ndaj një shtetasi maroken është ushtruar dhunë nga ana e efektive të policisë Durrës, ju bëjmë dije se salla operative në datën 19/5/2021 rreth orës 07:30 është njoftuar nga shërbimi I urgjencës së spitalit rajonal për t'i ofruar mbështetje pasi kish problem me një shtetas të huaj. Menjëherë, shërbimi I patrullës së përgjithshme ka marrë kontakt me personelin e urgjencës, të cilët janë shprehur se shtetasi I huaj kish qëndruar gjatë natës në spital për ndihmë mjekësore dhe në mëngjes është larguar, por është rikthyer përsëri duke shqetësuar personelin mjekësor dhe ka krijuar trazira në ambientet e urgjencës, bën me dije drejtoria policisë vendore në Durrës. Në kushtet e mësipërme është bërë shoqërimi I shtetasit të fjalë në ambientet e komisariatit të policisë me generalitete të vetë deklaruara si shtetasi me inicialet MN 29 vjeç me shtetësi marokene. Gjatë shoqërimit në komisariat te ky shtetas ja konstatuar shenja dhune dhe nga verifikimet e kryera rezultoi se ky shtetas është dhunuar nga shtetasi me inicialet EV 30 vjeç panues në Durrës I cili punon si kamarier në një lokal në lagje me numër 6 në Durrës. Shtetasi EV është shoqëruar në ambientet e komisariatit për sqarime të mëtejshme ku ka deklaruar se shtetasi maroken kishte shkuar me sy të nxirr në gjendje të dehur në ambientet e lokalit ku ai punonte duke shqetësuar klientët. Pasi I ka kërkuar të dalë nga ambientet e lokalit, ai e ka kundërshtuar duke e goditur dhe për vetëmbrojtje ka goditur shtetasin EV duke I shkaktuar dëmtime. Shtetasi me inicialet EV është proceduar penalisht nga ana e shërbimeve të policisë për veprën penale plagosje e letëve dashje. Gjatë ditës nga qytetarë të ndryshëm është të telefonuar në sallën operative të drejtorisë vendore në Durrës, të cilët kanë njoftuar se një shtetasi huaj në vendin e quajtur Sheshi pranvera është konfliktuar me kalimtarë të rastit. Menjëherë ka shkuar patrulla e policisë, të cilët kanë konstatuar të njëjtin shtetas maroken në gjendje të dehur dhe gjatë kontrollit të tij fizik ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një sasi e vogël lëndë narkotike cannabis sativa. Shtetasi maroken u procedua penalisht në gjendje të lirë për veprën penale prodhim dhe shitje e lëndëve narkotike. Në vijim të veprimeve, grupi hetimor ka sekuestruar dhe pamje filmike. Drejtoria vendore e policisë në Durrës garanton çdo qytetar që në rastin e lart përmendur ka respektuar me rigorozitet të gjitha procedurat ligjore bën me dije ky organ.